Minoriteti grek na pëlqen që Rama po e mbështet zgjerimin e Greqisë me 12 milion ujrat përreth Shqipërisë. Bashkimi Demokratik i Minoritetit Etnik Grek i njohur si Omonia thot se po e shijon faktin që qeveria aktuale kryeministrit Edi Rama po e mbështet zgjerimin grek me 12 milje detare në ujrat përreth Shqipërisë, duke mbajtur qëndrim pozitiv ndaj Athinës zyrtare. Konstatojmë me kënaqësi se vihet re korespondim pozitiv dhe diferencim thelbësor nga pozicionet negative nguruse që manifestonte qeveria në Shqipëri, duke kultivuar përpasoj klim dyshimi, thuhet në një komunikim publik sot nga Saranda, Omonia. Dhe këtu vjen kërcënimi organizatës ruajtje e këtij refuzimi të vetmës gjë që nuk i shërben është interesi vetë shtetit dhe shoqërisë shqiptare. Lë të ekspozuar vendin se u shërben objektivave të tretve, të Trazovaçit oriental të sigurisë ndërkombëtare se nuk e ka aftësinë të tregojë përkushtimin adekuat në parimet e fqinjësisë së mirë dhe bashkëpunimit rajonal, si para kushte këto për avancimin më tej të perspektivës evropiane të integrimit. Omonia nuk ndalet këtu, ajo flet dhe për marveshje duke synuar që pala greke të marrë atë që ka aspiruar që në marveshje në anulluar në Shqipëri nga gjukata kushtetuse. Me dialog mes qeverive të Greqisë dhe të Shqipërisë, marveshja mundet të bëhet realitet i kapshëm si pas parashikimeve të së drejtës ndërkombëtare dhe të drejtës së detit posaçërisht, duke dëshmuar për pasoj se rikualifikimi marrëdhënieve shqiptaro-greke përbën vullnet të shoqërisë, por dhe faktor për mirëqenien e popullit të Shqipërisë dhe për më tepër kontribut esencial në krijimin e stabilitetit dhe paqes në ambientin më të gjerë geostrategjik. Si pas kësaj organizate, duke implementuar të drejtën e saj që buron nga rendi juridik dhe praktika ndërkombëtare për zgjerimin e ujrave teritoriale në Jon, qeveria greke veç të tjera sjell në orbit dinamike edhe të gjithë çështjen e negociatave për arritjen e rregullimit integral të kufive detar me Shqipërinë. Në këtë pikë, Omonia ka dhe një paralajmërim tjetër. Manifestimi në këtë moment të gjitha vullneteve pozitive për përmbylljen e procedurave të definimit ka për të izoluar më tej qendrat që kultivojnë klimos besimi kundrejt Greqisë dhe helmojnë opinionin publik. Madje përbën kontribut të vyer në një moment kritik në çështjet e stabilitetit dhe sigurisë në rajon, sepse tepron një vatër shtesë tensionesh dhe keqkuptimesh, nga që për shkak të veprimeve të Turqisë ekziston tani më vatër e nxehtë konfliktin e Egje dhe mes dheun lindor.